Pas deklaratave të forta të SBA-ve dhe BE-s në lidhje me komisionin që ka ngritur mazhoranca për të ndërhyrë tek reforma në drejtësi, ndërkombëtarët kanë nisur të veprojnë. Siç mësohet, po përgatitet një drafti për bashkët ku do të orientohet rruga që duhet të ndjejë kuvendi. Burimet tona theksojnë se drafti do të ketë një frenim të qartë që në fillim për të ndaluar zbutjen ligjore të krimeve kundër korrupsionit. Një nga idetë para të mazhorancës për të cilën është folur shpesh edhe publikisht, është vepra penale e shpërdorimit të detyrës. Për këtë ka disa ide, njëra prej të cilave dhe më drastikja është që të hiqet nga juridiksioni i SPAK ndjekja e kësaj vepre penale. Një tjetër ide është që të përcaktohet më specifikisht kjo çështje, ndërkaq pritet të ndryshohen edhe nenet të tjera të kodit penal. Ndërkombëtarët në draftin e tyre pritet të sjellin një ultimatum të prerë për të ndaluar një veprim të njëanshëm të mazhorancës me vota të kontrabanduara nga opozita. Në një deklaratë para arse, si SBA, ashtu edhe BE kanë kërkuar që drafti i ri i reformës të jetë gjithëpërfshirës. Koncepti i gjithëpërfshirës është shumë i qartë dhe kërkon që drafti i ri të hartohet përmes një konsultimi të ngushtë me të gjithë institucionet e drejtësisë, duke nisur nga SPAK, gjykata kushtetuese, prokuroria e përgjithshme, KLP dhe KLG, gjykata e lartë si dhe shkolla e magjistraturës, dhe kërkesat apo propozimet e institucioneve të reja të drejtësisë do të duhet të merren për bazë. SBA dhe BE kanë marrë përsipër të mbështesin institucionet e drejtësisë, sidomos pak me ekspertizë të detajuar në lidhje me përsosjen e reformës në drejtësi. E pikërisht në këtë aleancë të ngushtë, pritet t'i vendoset kufirit e thana mazhorancës duke ja kufizuar rrezën e veprimit ndaj SPAK. Rithemelimi tashmë e ka kthyer në kërkesë zyrtare qeverinë teknike. Në një deklaratë për mediat, Eno Bozdo deklaroi sot se shqiptarët nuk mund të rrinë indiferent kur mediat e huaja e cilësojnë pushtetin e tij si narkoshtet. Ai bën thirrje për një qeveri teknike që do të sigurojë kushtet për një proces zgjedhor të pranueshëm. Shqipëria thyen edhe një rekord tjetër të zi nën kujdesin e kuratorit të gjitha të zezave Edi Ramës. Pensioni mesatar në Shqipëri është më i ulti në Europë. Sipas Eurostat, pensioni mesatar në Shqipëri është 131 euro në muaj, duke i renditur gjyshrit nëna dhe trita në listën e mjerimit europian. Bullgaria në vendin e parafundit ka një pension mesatar 226 euro në muaj, apo 58% më të lartë se Shqipëria. Mesatarja e vendeve të BE-s është 1294 euro në muaj, apo afro 10 herë më e lartë se pensioni në Shqipëri, thot Bozdo. Mirela Bogdani zgjidhet në krye të Këshillit të Lartë të Prokurorisë pas largimit të Alfred Ballës. Bogdani ishte prej 2 vitesh antare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe sot ishte kandidatja e vetme për të marrë drejtimin e këtij institucioni drejtësie. Para kolegëve, Bogdani prezantoi platformën e saj duke u ndalur te reforma në drejtësi, arritja e eficiencës së punës në KLP, transparenca në këtë institucion. Ajo tregoi ambicien për të rritur kapacitetet logjistike për të reformuar sistemin gjyqësor edhe rritur bashkëpunimin me ndërkombëtarët. Mirë po, në një reagim, ambasada amerikane i dha ultimatum KLP-s të zgjedh kandidat të kualifikuar e me integritet. Ambasada amerikane po ndjek nga afër procesin e sotëm të nën komisionit parlamentar për përzgjedhjen e antarëve nga radhët e avokatëve në Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe Këshillin e Lartë Gjyqësor. SBA-t presin që ky proces të rezultojë në përzgjedhjen e kandidatëve më të kualifikuar me nivelet më të larta të profesionalizmit, integritetit dhe pavarësisë, gjë që mund të sigurohet vetëm nga përzgjedhja reale e kandidatëve nga nën komisioni në vend që t'i drejtohet rastësisë përmes një shorti. SBA-t mbeten të përkushtuara për të mbështetur Shqipërinë teksa ajo lufton korrupsionin, forcon institucionet e saj të drejtësisë dhe garanton shtetin e së drejtës, thuhet në reagimin e ambasadës amerikane. Pse nuk thirret Edi Rama nga SPAK kur shumë vendime qeverie, ligje, akte normative vërtetojnë se ai është i zhytur në të gjitha aferat me fondet e pasurisë shtetërore? Kjo pyetje vazhdon të bëhet prej muajit qershor 2020 kur SPAK rihapi hetimin për check-up, sterilizimin, landfillet, Zibrakën, dosjen me Gonigal dhe portet detare Sarande Durrës. Thirrja, arrestimet dhe marrja nën hetime shumë zyrtarëve të kabinetit qeveritar, por mos thirrja e Edi Ramës për të njëjtat afera ku ka firmosur si kryeministër dhe kryetari Këshillit të Territorit, ka krijuar perceptimin se shefat e SPAK urdhërohen e përdoren nga Edi Rama. Por prej pritshmërisë të SPAK-u, perceptimi për mosthirrjen e Edi Ramës është perceptim pa baza, sepse Edi Rama është futur në hetim intensive me themel, për shkak se është kryeministër i një vendi të NATO-s i lidhur me disa organizata mafioze shqiptare e ndërkombëtare.
Sipas një informacioni nga burime brenda BKH-s, pamfleti ka mësuar se prej 2 vitesh kryeministri Edi Rama dhe familjarët e tij po hetohen me një proces special të veçantë të thellë nga FBI dhe një ekip konfidencial agjentësh të përzgjedhur të BKH-s. Lidhjet e Edi Ramës me botën e errët po hetohen në konfidencialitet të plot vetëm nga ekspertë të FBI-s dhe shërbimeve të tjera amerikane, nga që detyra si kryeministër i ka dhënë akses në marrjen e informacioneve sekrete nga agjencitë shqiptare, FBI, DEA, NATO, Europol e të tjerë. Ndërsa hetimi i FBI BKH ka si linjë përfshirjen e tij dhe 4 familjarëve në aferat ekonomike financiare mbështetur në dosjet që tashmë janë publike e disa janë në proces hetim gjykimi. Në proces hetimi nga FBI dhe BKH me dy herë të mbyllura janë Edi Rama, Lindita Rama, Olsi Rama, Gregor Rama dhe Rea Gjillari, të cilët pohetohen për pasuritë që kanë vënë prej vitit 2001, por me epiqendër vitet 2013-2024. Për të zbuluar nëse kanë përfituar fonde, pasuri dhe nëse kanë pjesë të padukshme ose përfaqësim juridik nëpërmjet personave të tretë të besuar. Argita Berisha ka disa kohë që e thot me spond që kërkon të marrë në dorë partinë e babait. Në realitet nuk përbën as pak gjë të re pasi kjo është përfolur prej kohësh. Madje ka shumë mbështetës fanatik të Sali Berishës që duan këtë zhvillim. Argita pikërisht për këtë nuk duhet të vonojë. Është shumë mirë Argita Sejati që nuk ka as moshe as fuqi për të mbajtur një aktivitet të përditshëm. Doktor Berisha është një pensionist me kohë të plot. Nëse mendjen e ka të kthjellët, le të këshilloj të bijën e të shkruaj kujtime, por mundësinë e një aktiviteti intensiv nuk e ka biologjikisht. Ama Argita duhet të dalë të thotë troç pa komplekse e merr këtë mision në emër të tatit dhe autorizuar nga Jati, pasi hipokrizia e një aktivizimi normal nuk shkon. Argita ka pasur gjithmonë pushtet kundrejt babait, si në qeveri ashtu edhe në opozit, e për këtë është shpallur nën grata dhe po për këtë ka të atin dhe burrin nën hetim. Nuk është gjë e vogël kjo, pasi të paktën si pas të dhënave të deritanishme nga SPAK. Sali Berisha është nën akuzë për një favor që i ka bërë të bijës dhe dhëndrit, i bëri me 17 kulla. Publiku në Shqipëri e dallon mirë cirkun nga realiteti, sa të dëgjojnë njerëz të lidhur me fijet e doktorit të Argitës, më mirë të dëgjojnë e të ndjekin drejt për drejt të zonjën e punës. Nuk është se përbën ndonjë çudi të madhe, pasi në Greqi djali i shkryeministrit dhe vëllai i ish-ministres së jashtme, Kunati, ish-kryebashkiaku të Athinës, është sot kryeministri i vendit. Njerëzit e dinë se ka familje të fuqishme që qarkullojnë pushtet ekonomik dhe politik. Sa të dëgjohen për rallat e tëllallëve, më mirë të jenë në sken vetë protagonistët, sepse njerëzit janë lodhur me këtë teatr që Edi Rama, Linda dhe Olsi nuk kanë lidhje me njëri-tjetrin, që Iliri dhe Monika janë në armiqësi e që Zeni e Argita po luftojnë për postin e kryetarit. Gjykata e lartë rrëzon kërkesën e dritan Dajtit për përjashtimin e gjyqtarit Sander Simoni. Gjatë seancës së sotme u vendos që Dajti të gjobitet me 10.000 euro. Përjashtimi i Simonit u kërkua nga Dajti me argumentin se ekzistojnë shkaqe të një anshmërisë së tij dhe se gjatë ushtrimit të funksioneve ka shfaqur mendimin e tij mbi faktet dhe rrethanat objekt të këtij procedimi. Dritan Dajti u dënua nga shkalla e parë me burgim të përjetshëm për vrasjen e 4 efektivëve Kastriot Feskaj, Altin Dizdari, Sajmir Duçkollari dhe Fatos Gjani, vrasje të cilat u regjistrua në vitin 2009. Në shkurt të vitit 2019, Gjykata e Apelit e Krimeve të Rënda pranoi kërkesën e Dajtit për gjykim të shkurtuar, duke caktuar ndaj këtij të fundit 25 vite burg. Ndërkohë vendimi i dhënë nga 5 gjyqtarët e apelit, Fuat Vjerdha, kryetar, Lindita Hoxha, Alex Nikolli, Petrit Aliaj dhe Skënder Damini, u ankimua nga Prokuroria e Apelit e Krimeve të Rënda, e cila kërkon dënimin e Dajtit me burgim të përjetshëm. Ajo që u lexua nga kërkesa e Dajtit për të ndëruar gjyqtarët ishte një tentativë e mundshme për lirimin e tij. Ministri i Brendshëm Tauland Balla paralajmëron aksionin e ri të policisë së shtetit, ato të mbledhjes së armëve pa leje. Në takimin e zhvilluar nga Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit në bashkëpunim me prezencën e OSBE-s në Shqipëri, Balla deklaroi se do të kryen kudo kontrole për të gjetur armët pa leje. Sipas Ballës, policia do të përdorë qente instruktuar për të gjetur vendet dhe personat që mbajnë armë pa leje. Ministri theksoi se ky është një aksion që kërkon të parandalojë ngjarjet kriminale, pasi sipas tij shumica e tyre ndodhin për shkak të përdorimit të armëve pa leje. Qëllimi i takimit të sotëm është rritja e kapaciteteve dhe aftësive të policisë së shtetit. Një ndër problemet delikate të forcave të policisë mbetet lufta dhe goditja e përditshme e fenomenit të armëmbajtjes pa leje dhe trafikut të armëve. Na duhet të zhvillojmë të gjitha kapacitetet tona së pari ato gjurmuese, edhe përmes përdorimit të qenve të shkojmë të kontrollojmë kudo për të gjetur armë pa leje, të cilat në të gjitha rastet rezultojnë të jenë një nga arsyet e ngjarjeve kriminale, u shpreh Balla. Pas disa orëve kërkime intensive, gjendet trupi i pajetit i recepcionistit që u ekzekutua në dhërmi nga pronari i hotelit.
Viktima Eraldo Nevruzi u vra nga pronari i hotelit Greqia Gerald Shehu. Trupi i 31 vjeçarit është gjetur mes GPS dhe vunojit pranë një guroreje. Pas zhdukjes së trupit të viktimës, autori më pas është kthyer në hotel për të marrë rrobat e tij dhe është nisur drejt Greqisë, por është arrestuar në portin e Korfuzit, ku kishte prerë biletën për t'u larguar drejt Anglisë. Ndërkohë sot dy punonjës të Hotel Greqias në Dhërmi janë arrestuar si bashkëpunëtor në vrasjen e recepcionistit pak pas mesnatë. Në pranga kanë rënë Daniel Qose, 33 vjeç dhe David Larti, 30 vjeç, të dy banues në Korç dhe punonin në Hotel Greqia. Të dy, si Qose dhe Larti, kanë pranuar se kanë ndihmuar pronarin e hotelit duke e fshehur trupin në qese plerash dhe më pas ta fusnin në bagazhin e makinës, me justifikimin se autori i ka kërcënuar. Policia e shtetit në bashkëpunim me partner ka ndërmarrë sot një mega operacion për të goditur grupet kriminale të trafikut të qenieve njerëzore. SPA ka lëshuar 50 urdhra arreste, ndërsa janë ekzekutuar 20 urdhra arreste dhe 50 mandate kontrolli. Operacioni u organizua në bashkëpunim me policinë e shtetit, autoritetet kosovare dhe ato spanjolle. Bosi shqiptar i krimit Erald Mema deportohet nga Britania e Madhe në burgjet e Shqipërisë. 39 vjeçari shqiptar cilësohet si bosi i krimit që përmbyti Britaninë e Madhe me drogë, sipas një marrëveshje për të trajtuar mbi popullimin e burgjeve duke lejuar deri në 200 nga kriminalët më të këqij të Shqipërisë, duke përfshirë vrasës, përdhunues dhe baron të drogës, të përfundonin dënimet e tyre në vend, ai u transferua në një burg të sigurisë së lartë në Shqipëri. 39 vjeçari u dënua me 25 vjet burg për rolin e tij në operacionin enorm të kontrabandës së drogës dhe mund të lirohet vite e më herët. Mema u dënua në gjykatën e kurorës së Oxfordit në vitin 2018 për kontrabandë kokaine me vlerë miliona pound në Mbretërinë e Bashkuar, si bosi një grupi të krimit të organizuar, për të cilin gjyqtari tha se përfitoi masivisht nga operacioni i madh i drogës. Në Shqipëri të burgosurit mund të përdorin dhomat e posaçme në burg deri në 4 orë në muaj, për të kaluar kohë me partnerët e tyre, ndryshe nga Mbretëria e Bashkuar, ku vizitat bashkëshortore nuk lejohen. Përparësitë e tjera nga të cilat mund përfitojnë të burgosurit janë pako javore me ushqime dhe rroba nga antarët e familjes, ambiente personale, gatimi dhe leje deri në 7 ditë për sjellje të mirë. 39 vjeçari është një nga 40 kriminalët më të rrezikshëm të Shqipërisë të dënuar në Mbretërinë e Bashkuar dhe të përzgjedhur për të vuajtur pjesën tjetër të dënimit në vendin e tyre. Teksa vazhdon procesi i votimit në zonën europiane për të zgjedhur Parlamentin e ri europian, një sondazh i fundit në Greqi tregon se partia e kryeministrit Mitsotakis merr 34% të votave. Përqindja arritet kur pyetja bëhet për personazhin që është më i përshtatshëm për kryeministër, pasi Kyriakos Mitsotakis del i pari me 40%, i ndjekur nga kreu i Syriza Stefanos Kaselakis me 17% dhe Nikos Androulakis me 7%. Në vendin e tretë sipas sondazhit do trenditet PASOK me 13%. I njëjti sondazh ka përllogaritur edhe votën për secilin prej kandidatëve për eurodeputet të Demokracisë së Re dhe Sirizas, dhe nuk ishte si të ndodhte ndryshe me Fredi Beleri. Ky i fundit trenditet i dyti me 30.7% dhe shanset që ai të jetë eurodeputet grek në Parlamentin e Ri Europian janë të larta. Një tjetër emër i minoritetit grek në Shqipëri del fitues sipas sondazhit. I shpesh ngrit si njëherësh kampioni olimpik për Helenën Pirodhima, është i nënti me 15.7% dhe i fundit që kalon pragun për eurodeputet. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani i përgjigjet ndërkombëtarve për shpronësimet në veri, pasi Queen dhe Bashkimi Evropian kritikuan qeverin Kurti se nuk po zbaton ligjin me vendimin e fundit. Osmani thotë se kjo çështje duhet të analizohet vetëm në aspekt të respektimit të ligjeve kushtetutës së Republikës së Kosovës, edhe gjithashtu edhe respektimit të standardeve të gjykatës europiane për të drejtat e njeriut. Osmani garanton se shpronësimet janë në përputhje me ligjet, kushtetutën dhe standardet e gjykatës europiane, ndërsa thekson se do merret çdo veprim që është në interes të sigurisë nacionale dhe të qytetarëve të Kosovës pa dallim. Çështja e shpronësimeve për çdo qytetar duhet të analizohet vetëm në aspekt të përputhshmërisë me ligjin dhe kushtetutën. Çështja e shpronësimeve ka rregulla të caktuara dhe këto përcaktohen jo vetëm me ligjet tona, por edhe me standardet e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut. Përderisa shpronësimet janë në përputhje me ligjet e Kosovës dhe kushtetutën e standardet e gjykatës europiane, si presidente e Kosovës e përkrah çdo veprim që është në interes të sigurisë nacionale dhe qytetarëve pa dallim, thot Osmani. Presidenti rus Vladimir Putin takohet me liderin e Republikës Srpska Milorad Dodik. Putin i shprehu mbështetjen gjatë takimit të zhvilluar në kuadër të forumit ekonomik ndërkombëtar që mbahet në Shën Petersburg
Sipas Dodik, Rusia i ka shprehur zhgënjimin e thellë me atë që i quajti mungesë partneriteti dhe marrëveshjet me Perëndimin. Dodik, i cili njoftoi se do të mbajë së shpejti një referendum për shkëputjen e Republikës Srpske nga Bosnjë-Hercegovina, pohoi se Moska qëndron prapa përpjekjeve të saj për të respektuar marrëveshjen e Daytonit, përballë përpjekjeve të Perëndimit për ta shkatërruar atë. Perëndimi abuzoi me vullnetin e mirë të Rusisë për të ruajtur stabilitetin dhe paqen, thot Dodik, i cili sinjalizoi gjithashtu për krahjen e Putinit lidhur me rezolutën për Srebrenicën. Lideri i Republikës Srpske njoftoi gjithashtu se kishte informuar Putinin për mbajtjen e kuvendit të botës serbe. Atje do të tregojmë unitet dhe do të bëjmë një deklaratë të rëndësishme. Putin e përshëndeti popullin serb, thot ai. Forumi ndërkombëtar ekonomik i Shën Petersburgut, i themeluar si një dritare për në Europë, pre tani vetëm lider të shteteve të Azisë, Afrikës dhe Amerikës Latine, tek të cilët Putin ka orientuar ekonomin triliona dollarëshe. Moska akuzon Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vdekjet e civilëve në Belgorod. Ministria e Jashtme e Rusisë thot se Ukraina po përdor raketa të ofruara nga SHBA-t për të sulmuar objektiva civil në rajonin e Belgorodit, duke fajsuar Washingtonin për vdekjen e grave dhe fëmijëve. Zëdhënësja Maria Zakharova thot se vdekjet në Belgorod ndodhën kur SHBA-t ran dakord të lejojnë Ukrainën të përdor armët amerikane kundër objektivave në tokën ruse për të mbrojtur provincën Kharkiv në sulmin e forcave ruse. Sipas Zakharovës, njoftimet e Washingtonit se dha dritën jeshile për sulme të tilla janë ekuivalente me një rrëfim për vdekjen e fëmijëve dhe grave në rajonin e Belgorodit. Megjithatë, për te akuzave, Zakharova nuk tregoi asnjë fakt të raketave dhe nuk specifikoi asa njerëz dyshohet se u vranë në atë ngjarje. Prezantuesi i njohur televiziv Michael Mosley rezulton i zhdukur që prej së mërkurës, teksa ndodhej me pushime në ishullin Gregsimi. Për gjetjen e tij, po zhvillohet një mega operacion, duke përfshirë edhe zona që janë të vështira për t'u arritur. Një helikopter nga Athina është nisur në ishull për të ndihmuar në përpjekjet e kërkim shpëtimit. Prezantuesi britanik nuk e kishte celularin me vete, gjë që e bën më të vështirë për të rënë në gjurmët e tij. Policia greke thot se Mosley u nis për një shëtitje në qendër të ishullit dhe pastaj humbi kontaktet me bashkëshorten e tij, e cila denoncoi menjëherë në polici. Temperaturat e larta dhe terreni i vështirë vështirësojnë më shumë operacionin e kërkimit. 67 vjeçari është i njohur që nga programi i BBC-s Trust Me, I'm a Doctor dhe paraqitjet e tij në The One Show të BBC dhe This Morning në ITV.